Luftë diplomatike kjo e Vučićit, zoti Hasani, që deri tani mund të themi se i ka ecur mirë. Mendoni se do ketë ndëshkim, dhe këtu flas edhe për sanksione edhe ndaj Beogradit zyrtar, në sensin që nuk ka respektuar asgjë prej muajsh, për cilat është dakordsuar edhe me ndërkombëtarët, ka thënë se nuk do lëboj kundër Kosovës, e ka bërë, madje edhe sot kur shërtohet raporti për Kosovën në Këshillin e Evropës, Vučić flet për mashtrim dhe thotë se nuk do ta pranoj kurrë antarësimin e fqinjit të tij në organizata ndërkombëtare. Po, vërtet, nëse kemi ndjekur dhe përcjellur veprimet e Serbisë në këtë rast që nga shpalla e pavarësisë së Republikës Kosovës e këndej, pra Serbia vazhdon të mos e njohë Republikën e Kosovës, të mos e njohë realitetin e krijuar, të mos pranoj një realitet të hidhës, sepse ato publikisht kanë deklaruar që kanë bën një gabim fatal dhe diplomatik e politik, që kanë njohur edhe Republikën e Maqedonisë së Veriut, që kanë bën një gabim fatal, që kanë njohur edhe pavarësinë e Republikës së Malit të Zi, që ishte një union i Republikës së Serbisë me Malin e Zi. Pra, kur marrë parasysh që Malin e Zi kanë bën një gabim sipas tyre, politikës së tyre dhe Maqedonisë së Veriut, kur ja shtojnë kësaj që Republikën e Kosovës nuk e njeh, pra detyrimisht na dërgon ato që vërtet Serbia po përgatitet për një luftë të re, sepse kjo është një kërcënim, sepse ngritja e gatishmërisë së ushtrisë është një kërcënim për këtë pjesë të Ballkanit. Nëse me këtë luftë diplomatike të cilit Putin Vučić nuk do të bëjmë më përpara, sepse presioni nga ndërkombëtarët është gjithmonë më i fortë, por edhe direkt, a do të guxojë Vučić të hyjë edhe ushtarakisht në Kosovë, zoti Hasani, pra, apo jep sinjale çdo ditë më shumë se jo vetëm po përgatitet për luftë, por edhe se është shumë pranë? Vërtet këtë nuk mund të konstatojmë, por opinioni ndërkombëtar, siç e dini, para 2 vjet, 25 muaj që u bën tani më në invazionin e Federatës Ruse ndaj shtetit të pavarur të Ukrainës, pak kush që ka menduar përveç instancat që kanë informacione të mjaftueshme dhe të bollshme për të darë deri te një konstatim, por opinionin përgjithshëm global nuk ka menduar që vërtet Federata Ruse do të bëjë një invazion ushtarak ndaj një shteti siç është Ukraina. Dhe tani po zgjat ka kaluar 2 vjet, pra mbi 24 muaj dhe lufta po zgjat atje. Pra kur i marrim këto rrjedha të ndryshme, ashtu edhe në pjesën e krizës në lindjen e afër atje, na dërgojnë te ajo që vërtet Serbia do të ngrit një çështje edhe më shumë për mobilizoj ushtrinë vet. Dakor, po manovra ushtarake, sipas asaj që është njoftuar edhe mediatikisht, por edhe që e kanë pranuar për ne dhe përfaqësues apo zyrtar të luginës së Preshevës, po zhvillohen shumë pranë edhe zonave të banuara nga shqiptarët atje. Serbia në fakt i quajë manovra rutinë, por është kërcënim për shqiptarët atje, zoti Hasani, mund të na e konfirmoni? Po, kur marrim parasysh çekëm që Serbia paraqet kërcënim për gjithë shtetet që kufizohet, aq më shumë e psojmë ne që jemi mbrana territorit të Republikës së Serbisë, që përfshin edhe krahinën e Vojvodinës. Pra, në këto hapësira të Republikës së Serbisë, në Serbinë Jugore, siç dihet, jeton popullata shqiptare, veçmas përqendruar në komunat Preshevë, Buenos Medveç. Në këto komuna është e përqendruar në arsenal bukur i madh i ushtrisë dhe i gjandarmerisë që kryejnë manovra, lëvizin dhe manevrojnë forma të ndryshme dhe shpesh në përvendbanime dhe lokalitete shqiptare, dhe këtyre lokalitete dhe popullatës ne si shqiptarë që jetojmë nuk na ka mbetë tjetër përveç të ankohemi dhe të paraqesmi në instanca të ndryshme, dhe kjo mendoj që duhet të riksaj mendjen e opinionit ndërkombëtar duke përfshirë organizata në siguri bashkëpunim ndërkombëtar, forcat e NATO-s, por edhe instanca mekanizmat të Bashkimit Evropian, sepse përveç që ka përfshirje, që ka manovra të ushtrisë dhe gjandarmerisë në këto vendbanime tona shqiptare, pa harruar edhe krahinën e Sanxhakut, ne jemi të diskriminuar në gjitha segmentet e jetës, siç e dini atje jemi një hapësirë, jemi një rajon që ka diskriminim në gjitha fushat e jetës, duke përfshirë tani më pasivizimi i adresës, më përfshirja në institucione qendrore. Do të ndalem vetëm pas pak aty, zoti Hasani, por apo nxit Serbia për ta përfunduar Serbia e 2024-s një kapitull të ri të konfliktit në Ballkan me apo pa influencën ruse, dhe a do ta lejoj perëndimi këtë gjë më pas?